1 janari vitit 2022 ka qenë një ditë e bukur si një ditë pranverore. Qytetarët Firak me fëmijët e tyre apo qoftë dhe me bashkëshortët apo bashkëshortet kanë dalë në qendër të qytetit të Fierit apo në parqe dhe lulishtet duke u takuar me njëri tjetrin dhe duke i uruar një vit të mbar për vitin e ri 2022. Një ditë pas natës së magjishme të vitit të ri, ku fishekzjarët mbuluan qiellin e Fierit, duke se qytetarët në këtë ditë pushimi po mbushin parqe e lulishte për të shijuar pushimet dhe kohën e bukur. Të intervistuar nga Syri Televizion, qytetarët Fierak pohuan se natën e ndërrimit të viteve e kaluan në shtëpi së bashku me familjarët, pasi pavarësisht se nuk ishte masa kufizuese, i drueshin virusit COVID-19. Gëzuar të gjithë qytetarët, qoftë një vit i mbar 2022, estë mbarësi dhe inshallah zhvillim edhe punë pas të me këtë Covidin që doli, inshallah na mbaron edhe ajo pjesë e sëmundjeve të Covidit, po në familje kalova me njerëzit e mi, me gruan, me fëmijët këtu në shtëpi. Po edhe situata ishte e vështirë. Ju urojmë gjithë të mirat edhe gjeçin punë inshallah këtë vit. Vitin e ri, ndërimin e viteve, e festuat në familje apo në familje bashkë? Jo, në familje ishim. Edhe një çik frika. Çfarë prisin nga viti i ri 2022? Presim më shumë, por të shikojmë se sa do na sjell premtimi që dëgjuam mbrëm. Nga ana tjetër, qytetarët Fierak kërkojnë nga ky vit i ri vetëm largimin e pandemisë, e cila dita ditës po merr jetë duke u kthyer në një virus vdekjeprurës. Ndër të tjera, i kanë bërë thirrje edhe qeverisë të mbajë premtimet për ta kthyer Fierin një qytet të pastër, siç ka qenë vite më parë.